13 vjet pasi që e pezulloi shërbimin e detyrueshëm ushtarak, Serbia zyrtarisht këtë 4 janar nisi procedurën për kthimin e kryerës së këtij obligimi. Krerët e ushtrisë serbe i adërguan presidentit të këtij shteti Aleksandar Vučić dhe institucioneve vendimmarrëse propozimin për të cilin nëse vendosin pozitivisht, atëherë rikthejnë detyrimin për të shërbyer në ushtri deri në 4 muaj. Ministri i Mbrojtjes së Serbisë në disa paraqitje që i pati të njëjtën, u mundua të arsyetoj këtë nismë, duke thënë se nuk po bëhen gati për ndonjë konflikt apo se në horizont sipas tij po shihen luftra. Por ne i kuptojmë po ashtu rrethanat edhe rrethin, edhe rreziqet e sigurisë. Po e përsëris, e kemi po ashtu nevojën për plotësimin e numrit dhe trajnimin e komponentës rezervë. 2023 ka qenë vit kur Beogradi zyrtar është armatosur duke prezentuar në disa raste sisteme të ndryshme të mbrojtjes. Ma 23 nëntor u prezentua 11 helikopter luftarak prodhim rus të tipit MI-35P. Këto luftarake Serbia i bleu nga një shtet antar i Bashkimit Evropian e që është Çiproja, e cila nuk e pranon Kosovën shtet të pavarur e sovran.